Ju përshëndes të gjithëve, uroj të jeni mirë, i falenderoj të gjithë juve që ndiqni këto dhe interesojni për gjuhën Shqipe sidomos, për historinë tonë. Unë mundohem të dalë të them gjëra atëherë kur e shikoj që është e nevojshme edhe kur gjej kohë të lirë. Edhe të dalë shpesh herë, nuk dua të them gjëra që nuk qëndrojnë. Për to që themi, duhet të mendojmë i mirë. Duhet të dini që çdo gjë që kam thënë deri tani, e thot gjuha shqipe, nuk e them unë. Në qoftë se keni dëgjuar në vend tjetër, unë si kam dëgjuar këto gjëra që fliten këtu, se ashtu nuk do dilja të përsërisja gjëra të thena, që e kanë thënë të tjerët, nuk do më interesante. Edhe njërë po them që këto që them unë, i thot gjuha shqipe, nuk i them unë. Unë vetëm sa i kuptoj. Nuk i kuptoni ju, është tjetër gjë, e kam thënë dhe më parë. Por është tjetër temë. Vazhdojmë të themi gjërat e reja. E kemi lënë te dy tingujt e universit, te dy elementet, yll, sk dhe um. Tingulli mashkull, do më thënë ylli mashkull, janë yll. Për ata që i shikojnë për herë të parë, janë këta, se ta që i kanë ndjekur, i kanë kuptuar, i dinë. Janë dy elementet e universit, që krijojnë gjithë universin. Çdo gjë që është e krijuar, krijohet nga këta dhe dy. SK-um, do më dhe në shkum, energjie, e shkëmbim, e shumim, të gjitha fjalët rrjedhin nga këto të dyja. Do me thënë, fjala, ose gjuha është përkëthimi energjisë. Njëriu që është, se edhe njëriu është yllë, pra ndaj është mashkull dhe femër, dy elementet, do me thënë njëriu e thithë energjinë dhe e këthejmë prapë në energjinë në formë të folëri. Folë, falë. E kemi thënë. Qa thotë gjuha shqipe dhe një? Gjuha shqipe e mërtonë. Mua më thotë zotë. Mashkullë. Femrën e mërtonë zonjë. Ose zanë. E mërtonë zogë. Këta e linët i thonë zogë, kafshës. Dhe me hëndë, e thot gjuha shqipe që të gjitha gjallësat janë yll, janë element, janë yll, el. Këta ndihja para pak ditësh, këta të lashtë të filozofët e lashtë, vetëm me anë të arsyetimit, edhe me ato njohurit që kishin shkencat që kishin atere, matematikë, geometritë, këto. Po vetëm njeri nga këta thot që se mbaj me ndemri,
Ta të miletit, ta të shkollës të miletit. Tales, më duket. Thotë që universi është një substancë. Do të thënë vetëm me arsyetimin, duke menduar ata. E thotë që universi, çdo gjë që është e krijuar, është vetëm një substancë. E thotë gjua shqipe, një substancë është yll. Po janë dy substanca, është një mashkull dhe një femër. Se do të lindin, do të shtojnë, do të prodhojnë, do të pjellin. Të gjitha fjalët kanë yllin, el, pjell, shumojnë, shkumën, shkëmbejnë. Do me thënë, se ata para 2000 vjetësh kishte energjia ka qenë më e fuqishme. Po nga viti 0 deri tani, energjia e universit që bie në tokë s'ka të fuqinë që ka pasur. Prandaj edhe sistemi e favorizoi sistemin, kjo gjë, se sistemi është në sistemi që na kontrollon neve këto 2000 vjet. Udhëhiqet nga qenie inteligjente që e njohin energjinë. Edhe kjo i favorizoi kjo. Në ushqimi që na vjen neve këto 2000 vjet në tru nga universi nuk ka qenë aq i bollshëm. Po më para ka qenë, prandaj popujt e lasht njifnin energjin, njifnin njët, njifnin... Ka qenë më i zhvilluar truri. Do me thënë, ka qenë si piramid. Kjo është viti 0. Energjia në gjithë, dia e njeriut. Pra ndaj ishin këta filozofët e... i bëni filozofi që akoma dhe studiojnë sot. Nga viti 0 filloi tatë pjeta. Do me thënë ushqimi i energjisë për trurin u paksua. Pra ndaj dhe populli quhet turum. Populli komandon, nuk kupton. Po sistemi nuk e ka problemi me popullin, po e ka problemi me studiusit. Ata do të manipuloj. Nga ata ruhet, nga studiusit. Po edhe studiosi është njëri, në qëse si vete sasja energjisë në tru dhe studiosit, e studiosi kërkon kotë, fletë kotë në mëndë. Kopion njëri tjetrin, tha filani këshu, tha i huaj këshu, edhe vim vërdal kotë. Gjithmonë për gjumë fletë, se matematika, fizika, kanë ecë. Po, kemi thënë, fuqia e këti planeti e njërzimit është gjua, është fjalla. Fjalla është fuqi kuantike, është veprim kuantik. është këndim. është fjallë shqipe. Lërë që ja kanë dhenë latinve, nuk ka lidhje kuantika me... është këndi këndo, që thujem këndin. Që energjinë ndanë, e kemi thënë. Do me thënë nga viti 0, filloj të atë pjeta e njërzimit, tani po ndryshojmë prapë. Gjerat, shkencarë thonë që frekuenca si kur shpështohet, po ndrojmë frekuencat, dhe njëriut, po i hapen, po i zhvillojnë këto pjesë të trurit që kanë fjetur, dheri këto 2000 vjetë. Dhe me, po betë me, dia po hynë, më shumë në tru, po shqie truri. Dhe sistemi do të, me mënyrat e veta, do të të mbaj popullin, turmën, në, i dima të gjerë.
Do me thënë, mund të kemi një vit zero prapë, këtu. Mund të kemi një ngritje prapë. Të inteligjencës, së njeriu. Këtë e supozoj unë, me qëra fjala. Po kjo qëndron, që kemi një tatë pjetë të inteligjencës së njeriu. Tham që gjuha Shqipe e quen Zot. Yllin mashkull dhe zonjë, ose zanë, yllin femër. Një riu. Një riu është i përbërë nga një yll plus trupë. Plus formën, pamjen. Dhe me thëmë, unë kam trupin tim, po kam yllin, energjin, ajo është kryesorja. Edhe kur kalojnë në gjendje në umë, në gjumë, dhe me thëmë, i kemi thënë të gjërë. Atëherë shkëputet ylli dhe kur jemi në endër, dhe më dhe më kalon në dimensione, shëtit në për dimensione, në të ardhme, në të shkuarën. Po fuqia është ylli, nuk është trupi. Dhe më dhe më ylli është materje. Dhe kjo është material, është trup fizik. Do me thënë, kemi energji, dhe ylli është energji. Plus, trup, pamje, formë. Që ru, pamjen. Energji plus trup, e thot dhe fjalla. Anthropo. Energji plus trup. Një energji. Një yll, unë jam një yll, jam një erë, jam njeri, jam energji plus trup, energji plus trup, jam anthropo. Për të etimologuar gjuhën Shqipe, jo vetëm gjuhën Shqipe, po të gjitha çdo gjuhë, thamë që është shumë e vështirë, duhet të dish nga energjia. Nuk mund të bësh shpjegime etimologji në mënyrë mekanike. Se fjala është energji. Dhe ti si studios nuk mund të bësh shpjegim etimologji në mënyrë mekanike. Edhe thua që jam i sigurt, edhe thua që po bësh shkencë, pa që jam as 2% i sigurt.
fuqia kemi thënë e këti planeti ka emri Tosk, nuk ka emri Geg. Në komunikim njërzor është fuqia Geg, në komunikim njërzor, në mekanizmin e komunikimit. E kemi thënë që do të thonë gjuhë që flasim ka komunikim njërzor, po edhe energjinë e vetë. Komunikimin njërzor e ka gjuhë Geg, nuk janë dialektet thjeshtë, janë super shkenca, nuk ka lejë që a thonë ta i dalin në televizore. Ta zdingja. Komunikimi njërzor e shpjegon gjuhë Geg, komunikimin kurse përkthimin e energjisë e shpjegon gjuha Tosk. Fuqia është gjuha Tosk. Toska ka titullin SK. Ka titullin hyjnor. Titulli hyjnor është SK. Është titulli Zot. Vula e Zotit. Prandaj kujdes kur flasim për gjuhën Tosk. Se po dëgjoj shumë budalliqe që këta që dalin e bëjnë si shkencëtar nëpër televizore. Që asë marrin mundimin fare ta të interesohen për gjuhën Tosk. Po e quajnë si një dialekt të rëndomt, një sikur po na prish punë, Toska thotë. Varja. Që është a zbulën Toska? Vesh atyre që kemi thënë, gjitho muaj, ja? Në Tomor, e kemi thënë Tomori, në Tomor ka bosht energjie shumë të fuqishëm, ku krijojnë urat që lidhin të planet me universin. Ka bosht valë skalare të fuqishme, që ajo, kjo është planeti, kjo është pika e Tomorit, kjo bosht mund të depërtoj, te përtej, se nuk e mban, nuk e pengon, asë shkembi, asë nuk e pengon, asë jetë. Se i kryon vetë, është material i vetë. Në këj material janë kryon nga ylli. Dhe planetet dhe. Kjo rrime e fuqishme, ben që formon dimensionet, kalon dimensionet. Në me nga kjo pikë, shkëputë është edhe kalon në ke lidi me universi. Edhe thot gjua Shqipe. Kjo është urë, kalimi. Urë do të thot për cjellë, do të thot kalim, i kemi thënë të. Se këja urë, e tingullit. Dhe kjo, to e në ura kalimi. Energjia bën ura kalimi, kryon ura në për hapsir, dhe në univers, e në këtë planet, që rrim ne. Edhe, kjo ur shkurton. Shkurton distancën. Dhe me në kalon nga një dimension në dimension tjetër. E dherë fjalla. Shkurt. Do me thënë, kjo fjallë vjen nga veprimet e energjisë së universit. Nga elementet yllë.
aqui me thanja njeriu e merr e thyen energjin dhe e them në fjalë. Po këta nuk ta shpjegon dot as Pedersen, as Müller, Mayer, as Hasani, as Hyseni, as ky Lloshi, as Palloshi. Që të dish këtë, duhet të kesh fuqi. Jo të flasësh kot. Kjo është gjuha shqipe, që përkthen energjinë e universit. Po të studiohet gjuha shqipe, atëherë ndryshon komplet njerëzimi, koncepti i komplet shkenca. Shkenca e kemi thënë, e themi prapë. Fjala shkencë, që thonë të po bëjmë shkencë. Që është shkencë, nuk bën ai që lexon libra pa fund, lexon kot. Qa ka thënë filani, filani, i mësojnë përmendësh. Ku e diti njerë që ai ka thënë të drejtën. Është e drejta jo që është shkruar në atë libër. Pasaj ku ke siguri ti që ti po bën shkencë në mirë fillt. Se shkencat po bien vit për vit pas viti. Rëzoj njëra tjetër. Shkenca është ushqimi i energjisë së në tru. Nuk e merr nga libri, po e merr nga universi, ushqimin, USK. Ushqim. Ushqimi, e mërton ushqimin e universit të yllit, të trurit. Fjala shkencë. SK energji. Do me thëmë energjia SK prek syrin. Syrinar, në vëhëm. Kjo është shkenca. Edhe shkencën e bejnë vetëm njerës të veçantë që kanë më shumë ushqim, energjia. Nuk e bejnë këta që mësojnë në për libra. Që ta dingë. Mirë, vazhdoj. Qa do thasha? Për yllin. Te ylli dhe trupi. Të njëri unë. Ylli është energji. Kjo është, domethënë, materie, material. Kur jemi të zgjuar, ylli nuk e komandon në trupin. Domethënë, trupi nuk është inteligjent. Inteligjent është ylli. Se është energji, është elë, është yllë, yllë universi. Në nërë unë kur jam zgjuar, nuk jam inteligent. Se më pengon trupi, materiali. Kur lirohet, kur fle, dhe kalojnë në dimensionin ndër, yllë i shkëputet, atëre është inteligent. Yllë i është inteligent. Kur këthet ylli nga dimensionet e tjera,
futet prapë në trup, atëherë nuk e lejon truri im që të jetë inteligjent. Stakohet ylli, e futet në punë truri im, në kur zgjohem unë, fillon mekanizmi i trurit. Truri inteligjent është ai sa ka thithur. Në truri varet sa ka thithur, në gjithë jetën e ti, sa inteligjent është. Po asnjëherë nuk bëhet dot 100% inteligjent. Sa ylli, se ky është Zot. Ky është Zot. Do me thënë, gjua shqipe nuk quen Zot mua si njeri, që se është me rëndësike. Nuk quen Zot mua, po quen yllin tim. Do me thënë, unë, kur i them Zotri filanit, i drejtojmë yllit të ati, jo trupit fizik. Trupi fizik është kotë. E kuptojnë dhe me, ha? Zotë qojnë vetëm yllin. A i është Zotë. Unë si trupi fizik nuk janë Zotë. E kur vdes një riu, yllin shkëputin nga këtë trup, edhe ndajnë. Se ku shkon, atë se dim. Tjetër. Duhet të sem një gjë për se janë shumë gjëra dhe se gjua shqipe e nxjerr një nga një, i zbardh. I zbardh të gabimet, të fshetat, misteret, këto budalliqet që kemi kanë thënë nga studiusit, si tanët, si ata të vojtë më keqë, ata ja kanë futur kotë fare një. Kujtojnë se bënë në etimologji pa patur kodë energjie, pa patur rokje, në me thëna i fotografonë. Dy fjallë të njëjta, edhe i ve njëra mbi tjetërën, kjo është fotografim, nuk është shkencë. Dhe me thëmë ve krahasim, e thot janë të barabarta, ja, një fjallë. Për shemë, me që e pashtë e një studios shqiptar, që çdo shqiptar ka lejohet të studioj gjunë e vetë. Në me nuk më pengon do t'i muan të flasëm për gjunë t'ime. Po, me atë fuqi që ka. Unë shikoj gabime, po mos më thoj që bej shkencë, se edhe unë nuk bej shkencë, ja. Unë po mundojmë t'i ve në vitë, t'i them kujdesëm. Mos ma qoj toskën t'i muan si, për shembul, si një dialekt. Ata regulojnë toskën, thot. T'japim ca fjarë. E në di, shiko ku arin logika e këti studiusit. E të gjithë, jo vetëm njerë. E në të thosh për toskën që shpjegon që thyen energjin, t'japër ca fjarë. Se marim një fjarë. Kozmos. E përdorin komëshin tanë. Kosmos, këta i quajnë universin, po i quajnë dhe njerin. Dhe me thëmë, quajnë universin, po i quajnë dhe popullë. Dhe me thëmë, kosmos i thotë universit dhe kozmos i thot dhe popullit. E shikon që është yllë
inerente a pópulas, ele. Ela é o universo, as eu. Já estamos a barbar na de Uyet. Saca, Marshall de Home Femur. Ela aqui a fiar, as saca, plus um. Aqui me tem que sacaia, lesada cassete. Në shumicën e rasteve, në gjysmën e rasteve, lexohet ka se. Në më thënë origjina e kësaj fjale, shikoj se ashtu. Se ky është universi, ky është dhe populli. Edhe një, se një tjetër nga ta të lashtët, ta filozofët e lashtë, nuk e di këta filozofët tanë, ku kanë qenë, ku janë fshirë, këta të qendrës, se a ka fuqi këtu, a ka pasë fuqi energjie këtu, në teritorin e Shqipërisë, s'ka pasur në vend tjetër. Dhe në të gjithë bota pas ka bërë filozofi, vetëm qendra e energjisë, e fuqisë këti planetis pas ka bërë filozofi. Para 2000 vjetë që pasë. Mua ma bitë këj fakt, ose dojë është dukur, si që janë është dukur të gjithë e qytetet shqiptare, Shqiptare, jo Ilire, jo Pelazgë. Dhe do të athem të anik fuqin e Ilire dhe Pelazgë. E thotë kjoj filozofi një tjetër, nga ta grek të lashtë, si që quajnë ta. Elementi ujthët, që është dhe uj, dhe akull, dhe avull, dhe mjegull, ja kam të nërë dhe parë, avull, akull, yll, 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 uj, është yll, Elementi ujthët mund të egzistoj në univers. Thot ky, filozofi grek. Në me këta, gjithmon me filozofie, me anë të arsvetimit, me arsvjën e vetë, me ato një ori që kishte, me ato shkencët që kam pasër, kishin këtë me ndonin plotët, nuk kishin strese si puna janë dani. Universi, sot, përbet nga uj, sot. Nga uj, jo nga juj. Eshtë kjo element. Kështu, sot, nga uj, jo nga juj. Vjen gjua Shqipe, edhe thot, Sot, nuk është uj, është yll, është el, është ull. Se uj është element ylli, çdo gjë në univers është yll. Çdo gjë që është e krijuar dhe guri dhe pema dhe gjitha qenjet janë element, janë yll. Dhe me thënë uj është yll. Se uj ka fuqi e tingullitum, ka varë skalare uj, ka energji. Se e që i parë në rogo, fjalla rrëm,
E thash që pa. Rëm. Umë. Rrima e lumit që të kryon energji, se rrima është energji. Rrima është rrëvma. Rrëvma. Rrëvmatizm. Rrëvma, rrëm. Rrëvma e përdori në ta, kom shimë ta. Si shpjegohet fjala, me anë të shqipes, dhe nga e ka për e ardhjen, nga tingulli umë. Po këto, këj filozofi lasht nuk i dinde, se si dinde, se i mungon shkenca kryesore, i mungon shkenca, fjala, me matematikën, fizikën, kimin, nuk i gjendë të. Shkenca me fuqishme është fjala. Dhe fjala shpjegohet vetëm nga populli shqiptar, vetëm me gjuhën shqipe, me asnjë gjuhë tjetër. Për pjetë letë e jetën, mund të rinë e 20.000 vjetë të tjera, por nuk doli gjuha shqipe në shesh, që të studiojt. Njërzimi këshu ka për të prallisur kotë, po bëjnë shkenca. Pra najte, të ku antikës, vivër dalë këtë. Pa elementin, këndin që thymë, që se e thash, pa elementin e fjallës, pa e studuar e fjallën, nuk mund të zhvillojsh si shkencë. Dhe me thënë, fjallën nuk mund të kasë për ta gjuhëtarët që mundohen të bëjnë etimologi. Nuk mund të zbërtheshti fjallën në mënyrë fotografike, në mënyrë mekanike, pa njohër, pa pasur aftësi energjie, pa njohër energjinë. Se fjallë është energji, si të zbërtheshti fjallë. Me paskajore dhe me lakime dhe me qa i thonë të termat e tyre se s'me interesojnë. Byllis. Qikon qik fotografin që i bëjnë ta. Organi, mashkullor, Byllis, qyteti antik, Joni, Bal, të treja ti fotografosh janë dhe njëta, po se nga kam prej ardhin, nuk mund të zbërthej një në ta shkenstarët. Ash yllë. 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 Kemi i thënë që toka, planeti, sidomos vendi jonë, Shqipëria, ka kjo toka shumë energji. Dhe popojt e lashtë që e njifin e energjin, e njifin. I mërtonin si pas energjis, vendet, qytetet, Byllis, ka energjin, ka e mërtot nga yllë. Kjo organi, kemi thënë që se keja, mashkulli e ka yllën. Se keja, kur shkëmben me femrën,
Kjo është fuqia e Zotit. Se kjo ka yllin. Femra e merë yllin, edhe i jep trupin femra, vetëm sa i formon trupin. Dhe me thënë kjo mashkulli, organi këti mashkulli, i jep yllin. Yllin. Ball. Në ballë dim që është gjendra kryesore që thith energjin. Gjendra pineale ose finale. Ose final. Hyn ylli. Ylli. Ben yll. Ben yll. Ben yll. Kështu shpjegohet fjala. Po duhet të njohësh energjinë. Veprimet e energjinë, jo në mënyrë mekanike. Kjo e mori nga kjo se duken të barabarta, do të thënë i nxjerr në foto dhe janë të barabarta. Kjo është shembull, ëh. Që ta shikojnë edhe këta, basë mësojnë. Që të mbaroj me yllin. Erdhe një fjallë që i përdojnë e ka komë qinë ta. E le. E leftero, i lirë. Në është i lirë. Ylli. Që ka ftera, ftera. Ftero, ftera janë kratë. E kemi thënë, skifteri. Ip. Esh dhe emri shqiptari dhe më. Sëka, ip, ter. E kanë këtu, ylli, si del fjala e lirë, e merë nga ylli. Se ylli është i lirë. Ylli është inteligent, është zot. Dhe në kjo fjallë ka prejene nga ylli. Ylli me kratë. Që është dhe fjala i lirë pasaj. E kemi thënë, ylli erë. Ylli gjash energji. Ylli gjash i lirë. Se ylli është valë skalare, nuk pengohet nga zja. Për shkabën, kemi thënë, do të themë që për flamurin, e kam thënë që në fillim. Shkaba është shqiponja me dy koka, që është stema, nën, si e merë këtë popull, që i ka legendat e veta dhe simbolet. Shkaba, shqiponja me dy koka, është simbol i energjisë. Nuk e merë nga shqiponja, nga zogu. Zogu e merë nga energjia. E mërto një riu. Dhe me janë dy drejtimet e kundërta.
2 jetë e kundërta. Se kjo shikon këtej, kemi thënë, janë element kundërta. Po për çu dihet ai shkencëtari? Bashkojnë. Shkëmbejnë, martojnë, kombinojnë, shumojnë. Duhet të them që që simboli shqiponjës tonë me dy koka janë këto të dyja. Kjo i shikon te, kjo i shikon te. Edhe në flamur e kemi shenjën e yllit. A e shenja e yllit në flamur në ka qenë? A e yll kë dhe yll kë. Shqo si zbardhe njerët. Igo dhe kjo. Kam të në radhën e parë, për pelazgët kanë shtrirë shumë të madhe. Për mendimin tim është fara e bardhë. Kemi një qendrë. Qendra ka gjithmonë titullin Seke. Seke i Arafar, e kemi thënë, skrapar, është tomori. Është pika zero. Kemi popullin Ilir, që është gatishull Iliri. Dhe kemi edhe pelazgët. I kanë shtrirje në gjithë planetin. Kemi thënë që pelazgët e kanë thënë ta, studiusit, jo, unë dëgjova ta dhe e thash dhe unë. Po më vonë kuptova një gjë. Thënë që pelazgët hynorë. Thonë. Dhe i lirët legjendarë. Albanët nuk ka, të mëmë, këte emrë që në kanë vend tani, është emri jonë, por nuk është titulli kryesor, Alban. Në, do mene nuk duhet të quhet Albanologji. Duhet këtë titullin Seke. Qendra ka titullin Seke. Shqiptar. Skiper. Kjo është qendra. Seke. Hip. Kjo është qendra, është me vogë. Me është qapër ma rezi e të mojët. Këtu nuk thyët, azi, nuk hynë azje. Energia shumë e fuqishme, se se le rezi e të mojët. Do të them që kjo ka titullin Seke. Ka titullin e Zotin. Kjo është fuqia, kjo pikë këtu. Me pak fjalë, nuk janë pelazgët, populli hynor. Populli hynor ka titullin Seke. Ka titull, ka emërtimin Skiper. Ka titullin Shqipëri. Vullën e Zotit e ka emërtimi Shqipëri. Nuk e ka pelazgu. E këto barsaletat që thonë ta studiusit tanë që ka 200 vjetë e mërtimi i Shqipëri, të janë estrada. Kjo është titulli kryesor, titulli i fillimit. Është popull farë, nuk është... Lesh atë në të, në vari lishtë. I mërtimi i parë është skiperë.
Shqipëri. Shqiptar, Shqipni. Do me thënë populli i nërë nuk është Pellazgu, po është kë, është qendra. Qendra qëtë, e qendra është e pasëtëshme. Është pika zera. E kryqëzimit të meridianeve. E kuptuan do me thënë. Nuk e ka Pellazgu titullin i nërë, as i liri, se i liri janë gjithë të Elinët dhe nga gjithë nga dishku. Po qendra ka titullin sekë, skiper. E kemi thënë, i piro, e pir, i piro, e skiper. E kemi thënë, kemi thënë, qinder. Që është dhe gjë, që është vjedhur, që është manipulur, dhe këtej, që është dimension. Mos kujtoni se sistemi nuk e di. Se ky popull është popull i energjisë, është popull farë. Po nuk e mërtet nga Shqiponia. Shqiponia është thjesht zog. Po janë kode energjie nga universi. Pastaj ne e mërtojmë Shqiponin me titullin së kërë, se edhe Shqiponia si shpend ka shumë energji. Dhe ne Shqiptari e merë emri nga energjia, nga kodet e energjisë. Nuk e merë nga skipterin. Nga skifterin. E kuptuam. Që thonë nga kemi marrë emri nga Shqiponia. Po jo të tora lakë, merë të emri nga një zokë. Populli i fartë të marrë emri nga një zokë. Budale i demurë. Janë kode energjie. Janë tituj. Se ka. Tituj dhe zotë. E yllit zotë. Me gjithë të vuajtje që ka kaluar këj popull, se popull i farë është i përgatitur, për çdo gjë. Le të duket si derdimenta një gjë, fle gjume, fle... Se edhe 100% nuk janë shqiptarë, jo, taj, ne të soqme. Se sistemi i da... Prandaj i dëbëm në koma shqiptarët. Në në një apën jetën të vështirë këtu, akoma edhe sot, edhe ikin shqiptarët për një punë më të mirë. Edhe sistemi i zvëndësën, në me nësi jemi 100%, ratë se pasër shqiptarët, ajo ditë. Po ata pak që janë, ata e bëjnë diferencë. Ata e kanë yllin, titullin e Zotit. Ata e në popull farë. Pra na i tremet sistemi i mban të poble, mban të vuajtë, mos të dhej shkendës. E janë nëzirë ca shkendëstarë si Loshi dhe Paloshi, që thotë gjuhë Shqipe është këtej, gjuhë Shqipe është andej, gjysma është këshu, gjysma është tu, thotë gjithë. Do me thënë, kjo ka një aleat, ka energjin, kjo popull. Se çdo gjë është dimension. Ylli kalon në dimension. E ka parë të ardhmen. E kuptove? Si ne ndrojmë në endrën, ylli jon, ylli im, të zemë, kalon në dimension e tjera, universi ka parë filmin. Dhe me ka një aleat. A i mbrojtje, se është popull farë. Nuk është
Rastësia është popull farë. Ky popull. E çdo gjë do kthehet prap, siç ka qenë. Prandaj edhe këta, ka thënë një ky studiosi jo ky për punën e Zeusit dhe për ta për perëndit. Perëndit shqiptare, jo greke. Zeuset gjithë tha flisin shqip. Ka mundësi që se është dimension, kalon prap, mund të shfaqen prap këto perëndit. Edhe ishin, po edhe mund të shfaqen prap. Ajo që thamë që energjia shtohen sasinë e vetë, se yjet lëvizin lartë dhe shtohet sasia e ushqimit, energjisë, edhe truri njeriu zhvillohet, edhe domethënë kalon në dimension. Universi ka parë filmin, domethënë, e mbron këtë popull me pa fjalë. Me që ishin dhe edhe një gjithë vogër dhe e mbyllin. Sa për kureshti. Koha është dimension të. Koha është dimension. Koha është shkuar. Koha e ardhme. Dhe koha ka drejtime. Ka edhe sot. Tani. Sot që flasim, tani që flasim, është sot. Po mua më tingëllon edhe kjo minutë, tani. Sot. Do të thënë e ardhme e shkuar janë drejtime, janë krahe. Koha është kahe. Andej dhe këtej. E shkuar e ardhme. Po kahe janë dhe krahe. E lem deri këtu kohën. Kur t'jemi më të sigurt, e vazhdojmë. Mirë, besoj se sa më goxha gjera sot. E mbyllim. Ju faleminderit shumë. E t'jeni mirë. Thank you.